intensiv në punën tonë, edhe brenda këtij sesioni parlamentar. Nuk është asnjëherë vonë që opozita të ulet së bashku me ne dhe çdo brekje apo çdo sugjerim tjetër në përmirësim të atyre propozimeve që kemi bërë ne, të mund të shtojnë këtë ligj. Unë shoh kolegët e opozitës që shkojnë në çdo asamble që zhvillohet jashtë vendit së bashku. Të revoltohet dhe nuk shoqë që dikush aty të ngrihet, kështu që do duhet të ulen këtu. Për të njëjtat arsye, ne jemi gati, i ftojmë këtu së. Besoj që jashtë ambienteve të kuvendit ne nuk kemi ndonjë arsye për të ulur. Por këtu, pa tjetër, jemi të ftuar të ulemi dhe të diskutojmë me argumenta profesionale dhe të diskutojmë si deputet, jo me mjetët dhe mënyrat të tjera. Kushdo që e ndjen veten opozit, që është duke bërë opozit, e që tjetër që është shiftuar, nuk ka pse ne të bëjmë ndarje dhe nuk kemi bërë asnjëherë ndarje. Personi që përmendët është një non grata për ne, është një non grata për faktorin ndërkombëtar. Jo, më duket që nuk përmenda një argument të tillë për sa i takon ndryshimeve të propozuara në ligj. Nuk e përmenda asnjëherë ndryshimeve të propozuara në ligj, por ju po më pyesni me kë do takoheni. Sigurisht që nuk do takohemi me non gratën, nëse kjo ishte pyetja për cilën ju ishit të interesuar. Me atë nuk do takohemi. Kushdo nga opozita që dëshiron të vijë në mbledhjet e komisioneve parlamentare, në konferencën e kryetarëve, në seancë plenare, patjetër që ne do ulemi dhe diskutojmë. Për më tepër, unë vetë ju shpreha që në rastin që do diskutohet kjo nisë, jemi të detyruar për shkak të rregullores kuvendit që ta trajtojmë së bashku me dy nisma të tjera, të zotit Faiu, të zotit Fau dhe të zonjës Tabaku. Kështu që shpresoj që edhe për nismat të tyre të vinë, megjithëse këtu ka ndodhur që edhe për nismat që janë propozuar nga vetë deputetët nuk kanë ardhur ose nuk kanë dëshiruar të flasin në Kuvendin e Shqipërisë. Nismat më të fundit kodit penal janë prova më qartë të kësaj që unë po them. Asnjëri nga katër deputetët propozues nuk dëshiroi ta merrte fjalën në kuvend dhe të fliste edhe pse kishte një kohë të gjatë në fakt që i kishte shpallur në publik të nisma dhe arsyet dhe motivet që i patën shpirt. Jo, absolutisht, nuk kushtozojmë asgjë në këtë pikë. S'ka asnjë arsye për ta kushtozuar, pavarësisht atij krahasimit që ne kemi bërë me numrin, po të krahasimin kemi bërë për efekt një argumenti tjetër. Nga viti 98 deri në vitin 2023 në Shqipëri janë ngritur 44 komisione hetimore. Unë vetë nuk jam në gjendje të them se cili ishte ai komision hetimor i cili prodhoi një rezultat të qëndrueshëm me punën e tij, në kuptimin e ndryshimit të ligjit, përmirësimit të ligjit, stopimit të një fenomeni apo një dukurie negative, se për këtë duhet të ngrihen komisionet e marrë. Në 44 nuk e gjej asnjë komision. Dhe ju mund të më thoni po komisioni i marrë inceneratorëve, as ai nuk e di nëse ju ka rënë në dorë raporti që ka ardhur nga prokuroria në rastin që kërkua heqja e imunitetit për zëvendës kryeministrin Ametaj. Po do të shikoni që të dhënat që ka prokuroria nuk janë fare të dhënat që arriti komisionit e marrë. Kanë lidhje. Sepse është thënë kjo gjë në publik dhe është marrë si e mirë qenë që ishte ky komision që çoi në marrjen e XY njerëzve pandehur. Jo, nuk është ashtu sepse e para ishte një hetim i nisur. Një hetim i vijuar në kohë dhe në ato raste ne që kemi pasur mundësi të njihemi me pjesë të hetimit, qoftë në rastin e deputetit që kërkuai heqja e imunitetit, qoftë në rastin e zotit Ametaj, ne kemi parë dokumentacion të ardhur nga organi procedues ku flitet për të dhëna dhe flitet për prova, të cilat nuk kanë asnjë lidhje me provat që ne kemi bërë publike në raportet tona. Bëheni këtë krahasim sepse është shumë i thjeshtë për të kuptuar një të vërtetë lehtësisht të prekshme. Kam një të fundit, duke marrë shkase edhe nga kërkesa opozitës, por dhe një të bëjmë një ligj të ri për të rregulluar të gjithë kuadrin e ta kaloni në procedurë të përshtatshme dhe hapet rruga dhe ngritjes së komisioneve hetimore sipas draftin do ta kalojmë sipas procedurës normale të diskutimit projekt ligjeve në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe për te çdo lloj dyshimi tjetër, edhe një herë po them që ne jemi të dëshiruar që kolegët e opozitës të ulen me ne në tavolinë dhe të diskutojmë për ndryshime që
të sjellin në formatin e duhur ligjin për Komisionin Ndihmor. Kur flas formatin e duhur e kanë fjalë në formatin e duhur kushtetues, jo në një lloj formati tjetër. Ju falenderoj dhe unë.